Në intervistën e parë si prefekte e qarkut të Vlorës Evi Sallushi tha se emërimi në këtë detyrë është një sfidë dhe përgjegjësi e madhe për të. Thekson se nuk do të jetë e lehtë, por jo e pamundur. Alushi thot se këtë detyrë të re do ta bëjë me dashuri për qarkun e Vlorës dhe në respekt të ligjit. Emërimi në detyrën e prefektit të qarkut të Vlorës është një sfidë dhe një përgjegjësi e madhe për mua. Nuk do të jetë e lehtë, por as e pamundur, sepse duke u fokusuar dhe duke pasur si pikë të punës time dashurinë për qytetin e Vlorës, për qarkun e Vlorës, respektin ndaj ligjit, por njëkohësisht edhe mirësinë e gjithë atyre që më kanë mbështetur në këtë rrugë tim, jam e sigurt se do t'ja dal. Prefektja e qarkut të Vlorës Evi Sallushi premton se do të ketë një bashkëpunim maksimal me drejtuesit e institucioneve shtetërore dhe vendore për të vënë në zbatim të gjithë programin e qeverisë, ku në themel do të jenë investimet madhore të qeverisë shqiptare në qarkun e Vlorës. Pak më parë në prezantim ishin një pjesë e madhe drejtuesve të institucioneve qoftë qendrore dhe ato vendore. Unë besoj në një bashkëpunim maksimal me të gjithë prej drejtuesve të këtyre institucioneve. Është shumë e rëndësishme ky bashkëpunim sepse në këtë mënyrë ne do të kemi mundësinë, institucioni prefektit të qarkut do të ketë mundësinë për të vënë në zbatim të gjithë planin, programin qeverisës të qeverisë shqiptare. Dhe pa diskutim në themel të kësaj pune do të jetë njëkohësisht edhe menaxhimi dhe vënia në dispozicion dhe në shërbim të gjithë qytetarëve të qarkut të Vlorës, të gjitha atyre investimeve madhore që janë kryer përgjatë kësaj periudhe në qarkun e Vlorës. Evi Sallushi e merr detyrën e prefektes së qarkut në Vlorë në një moment të rëndësishëm, ku më 9 nëntor janë zgjedhjet e pjesëme vendore, ndërsa thotë se do të bëj maksimumin për të koordinuar punën në këtë drejtim. Është një moment i rëndësishëm, por jam e sigurt tek pjesa që do të bëj maksimumin e punës time në krye të institucionit të prefektit të qarkut të Vlorës për koordinuar sa më mirë punën në këtë drejtim.